Edhe pse kisha është varfër, ne nuk pranojmë para që vinë nga shfrytëzimi i prostitucionit, nga kultivimi i drogës apo veprimtari mafioze që janë të lidhura me politikën. Kjo ishte deklarata e Monsinjor Gjergj Metës i peshkëvit të Rrëshenit gjatë një bashkëbisedimi në bibliotekën Marin Barleti, i cili vjen në kuadër të kursit sociopolitik dhe ku tema e kësaj radhe ishte besimet fetare dhe ndikimi i tyre në politikë. Edhe pse jemi të varfër, edhe pse kisha është të varfër, neve nuk do të pranojmë pare që vinë nga shfrytëzimi i prostitucionit, nga kultivimi i drogës, nga veprimtaritë mafioze, të gjitha llojeve. Tani, do të thoshte ti gjej ai drejtoria e pastrimit të parave nga e ditë të gjitha këto gjëra. Nga e ditë. Nuk jam drejtoria e pastrimit të parave. I dim. Shqipëria nuk është Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shqipëria është një lagje. I dim shumë mirë. Kush janë, si janë, çështja është se nuk flasim, sepse omerteti është një problem tjetër këtu në Shqipëri. Nuk flasim, sepse s'kam gjugjo, s'kam pa gjo, etj. Kjo është pastaj një problem tjetër. I pyetur për ndonjë përfaqësues katolik në politikën shqiptare, i cili mund të shërbente, Monsinjor Meta u shpres se ka djem dhe vajza të përgatitur, katolik dhe jo vetëm, të cilet mund të jepnin kontributin e tyre të madh, e megjithatë, çështja është tek strukturat e krijuara. Sipas tij këta të fundit pengon çdo risi që mund të vijë. Ka djem dhe vajza, të përgatitur, katolik apo jo katolik, etj., që mendoj që do ishin të aftë, të jepnin një kontribut shumë të madhë. Këtu çështja është e strukturave të krijuara, të cilat dum apo zdum, pengojnë çdo lloj risie që mund të vijë. Fatkesisht është kështu. Fatkesisht është kështu. Pavarësisht përpjekjes nga njerëz dëshirës mirë për të hapur konkurse, për të hapur gjëra, gjithmonë dhe jam i sigurt Voltara vet mund ta thotë këtë, sa herë i kërcasin telefonat me fut këtë në punë, me fut atë në punë, me fut këtë. Domthon një kryetare bashkie e një bashkie të rëndësishme që shu, imaginoni një ministër, imaginoni një kryeministër, imaginoni dikush tjetër se si në Shqipëri, sepse pikërisht pse Shqipëria është një lagje e vogël, njihemi gjithë me njëri tjetrin dhe duam të rregullojmë gjithë njerëzit tonë. Mirë, po çfarë ndodh? Vendet e punës 10 janë. Monsinjor Gjergj Meta, që prej fillimit të shtatorit të vitit të kaluar, është shuguruar i peshkëvi i peshkëvisë së Rrëshenit. I pranishëm gjatë shugurimit ishte edhe kardinali shqiptar Ernest Troshani.